Këshilli Bashkiak i Lezhës e zhvilloi mbledhjen e radhës në sallën e tij të re, të ngritur në mjediset e brendshme të Pallatit të Kulturës. Fillimisht, kreu i këtij këshilli, Ernest Rakaj, i ftoi gjithë anëtarët që në përkujtim të viktimave të tërmetit të 26 nëntorit të mbajnë një minutë heshtje. Pa u njohur me rendin e ditës, ju ftoi që në nderim dhe respekt të 51 viktimave që humbën jetën në tërmetin e 26 nëntorit, të mbajnë një minutë heshtje. Me pas, Këshilli Bashkiak i Lezhës shqyrtoi dhe miratoi disa projekt vendime që kishin të bënin kryesisht me vendimin numër 111 të kthyer për rishqyrtim nga prefekti Qarku Lezhë, që lidhej me miratimin e pagesës së plotë të qeras për familjet e mbetura pas tre, të cilat u dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Kreu i Bashkisë Perindreu evidentoi dëmet e shkaktuara nga tërmeti në Lezhë dhe masat që po merren për të ndihmuar e stërhuar familjarët me shtëpi të papanueshme. Dhe nuk ka një gjohë se ne kemi operu shumë shpet me një vendim qërë, me një vendim qërë vullus për shkat të qerave. Qerave të cilat ne në fakt jemi pak vënu se të duhet filloshim shumë shpet të thirshim të gjithë banorët të cilat janë të akomoduar në hoteleri të shëngjimit që janë të akomoduar në qadra, gjithë banorët të cilat i kanë dalë palatet të pabanushme duhet të operojmë shumë shpejt me plotësimin e formularëve. Ne ndërkohë duhet të fillojmë me një shpejtësi maramense të gjithë regjistrimin e personave sipas formularit që po është miratu. Është një formular tip që është miratu dhe duhet të gjithë familjarët që realisht sot kanë nevojë për instale për shkak të dëmave që shkaktohen tërmetit duhet të regjistrohen. Miratimi i nivelit të pagave të administratës së bashkisë të punojësve të njësive mbështetëse, të masës së shpërblimit mujor të këshilltarëve dhe kryetarëve të fshatrave për vitin 2020 ishte pikë dytë e rendit të ditës. Kryebashkiaku Ndreu, duke ju përgjigjur pyetjeve dhe sugjerimeve të anëtarëve të këshillit, argumentoi rritjen e pagave të punojësve në përgjithësi, duke vlerësuar si të drejtë rritjen e pagave për inxhinierët e specialistët e kualifikuar, por dhe punojësit e shërbimeve. Ka vend në rritje të pagat me shërbimin civil, ka vend prapë për t'i rishikuar e për t'i pa, sepse është një skem gjykimi që do pa në kompleks, në fakt. Sot ne kemi ndërhyrë shpejt të dy pika të cilat duhet të riparohen, por a ka prap probleme ka, sepse shtrohet diskutimi mes maksimales, minimales ose të mesmes, kujtim. Shtrohet diskutimi për shembull te disa drejtori, për shkak të pesh specifike që zonë ato drejtori, të vështirësisë punës, të ngarkesës që marrin, a janë gjithë drejtori që duhet marrin pagën si një drejtori tjetër, kjo ha diskutim. Dhe niveli pagave të bashkisë është shumë i ulët, pra tavani që ka vendosur për bashkitë, ajo VKM, jo, me ato s'ka nxjerrë gjë ato vetë fare për nivel pagash. 2009 me kanë akoma, ajo referenca është bërë. Po marrim një diçka tjetër. Prandaj tham unë që ka nevojë të rishikohen. Po marrim diçka tjetër. Përgjithësi institucione kulturore e keni me pak të njëjtë me specialistin bashkisë. Po nuk shkon. Sepse një përgjegjës nuk mund tjetë me pak njëjtë me specialistin bashkisë. Ne prajsim një VKM tjetër që na kanë premtu që të ndërhy në disa rroga, se ja kemi thonë tekstualisht gjithë kujtajt e bashkivarë, si ma sjell inxhinierin, si ta marrë inxhinierin unë me 450 mijë lekë rrogë, si, ku ta qërë? Është degradim njerë i profesionit që ka i diplomat që ka i, ta marrë i nështë ta vjenërë se s'ka ku shkonë, s'ka ku bërnën. Por nuk është të drejtë. Në këtë mledhje u shqyrtuan e miratuan edhe projekt vendime për një ndryshim në bugjetin e bashkisë Lezhë për vitin 2019 dhe një projekt vendim për përdorim fondi rezervë për dhënje ndihme financiare.